Por kërkesave të AK-s si është përgjigjur pak më herët lideri i LDK-s, Isa Mustafa, i cili tha se qeveria nuk e ndërpret dialogun me Brukselin. Arton Mulliçi na sjell detajet e tjera nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Përshëndetje më njëherë me të. Arton, ta kaloj linjën. Mirëmbrëma, përshëndetje për ju dhe gjithë shikues të Radio Televizionit të Kosovës. Ndodhemi tek Lidhja Demokratike e Kosovës. Parti kjo të cilin e kemi përcjellur edhe gjatë ditës në një mbledhje të kryesisë që e ka pasur, por tërë ajo mbledhje e kryesisë LDK-s ka përfunduar vetëm me një kumtesë për media nga LDK, pasi që askush nga drejtues të kësaj partie nuk ka pranuar të deklarohet as gjatë ditës, e as në këtë lidhje të drejtë për drejtë në edicionin qendror të lajmeve të RTK-s. Në kumtesën drejtuar mediave, Lidhja Demokratike e Kosovës thotë se është duke i përcjellur me vëmendje zhvillimet e fundit politike pas vendimeve të fundit të dhomave të specializuara, sidomos pas aktit të dorëheqjes së presidentit të vendit Hashim Thaçi. LDK thot se vendi po kalon një situatë të vështirë institucionale dhe për këtë duhet që të përballet me qetësi, por kërkohet edhe unitet për të kalimin e kësaj situate. Po ashtu Lidhja Demokratike e Kosovës në kumtesë shpreh besimin e thellë se lufta e ushtrisë lojtare të Kosovës. Ishim drejt për drejt me Arton Mulliçin nga Selia e Lidhjes Demokratike të Kosovës, por për shkak të problemeve të vogla teknike detyrohemi ta ndërpresim këtë komunikim. Ndërkohë